Rikthehemi në A2 Business, po diskutojmë për evolucionin e transportit në Shqipëri. Më shumë rrugë, më shumë aksidente, fatkeqësisht. Ne është bashkuar në studio zoti Aly Zeiri, është shef sektori në policinë rrugore. Më mbrëma zoti Zeiri, mirë se vjen në A2 Business. Por sa aksidente ndodhin në Shqipëri? Të dhëna tregojnë se gjatë vitit të 2023 kanë ndodhur mbi 1200 aksidente. Do i shohim tani edhe grafikun me një rritje prej 10.2% kundrejt vitit të 2022. Në rritje rezultojnë si numri të plagosurve, ashtu edhe ai të vdekurve nga këto aksidente. Por cilat janë shkaqet e aksidenteve në vendin ton? Të dhëna tregojnë se në pjesën ndërmuese të rasteve, aksidentet shkaktohen nga sjellja e drejtuesit të mjetit dhe më pak nga sjellja e këmbësorëve. Edhe norma e rritjes sa aksidenteve për shkak të drejtuesve të mjeteve është më lartë se ajo për shkak të këmbësorëve. Ndërkohë vlen të theksohet se policia rrugore do të nisë edhe gjobitjen e këmbësorëve në rastet kur ato shkelin rregullat e qarkullimit. Por në cilat ditë javës ndodhin më shumë aksidente? Sipas të dhënave, rezulton se shtuna me 21% të totalit të aksidenteve. E kuptueshme kjo në fakt për shkak të fundjavës. Nga ana tjetër, është pikërisht fillimi i javës e hëna që mban vendin e dytë për numrin më të lartë të aksidenteve rrugore. Zoti Zeiri, pse të shtunë edhe të hën? Se është kjo çudia. E shtuna është në rregull sepse okay, fundjava të rinjt, por e hëna? Kuptoa, dhe dita e shtunë është kur shkohet drejt pushimeve apo vendeve që frekuentojnë, ndërsa dita e hënë është dhe kryesisht janë orët e para të mëngjesit. Aksidentet e kemi kryesisht ditën e hënë janë orët e para të mëngjesit. Që nxitojnë për në vendet e punës. Që nxitojnë për në vendet e punës. Pra, është e kuptueshme që fundjava, në përgjithësi, fundjava është më e ngarkuara me aksidente. Kjo në bazë të numrit të aksidenteve. Janë të rinj, ka gjithë bota. Për sa i përket moshës, nuk e di, do ta keni më mbas, për sa i përket moshave të përfshira, është mosha nga 25 deri në 35 vjeç e drejtuesve të mjeteve. Pra është kjo moshë më tepër përfshirë në aksidentet rrugore. Zoti Sulçe, pse kemi këtë rritje të vazhdueshme të numrit të aksidenteve? Diskutojmë fatkeqësisht gjithmonë edhe. Ju kuptova, ka një gjë, kjo që veri që në 2013 mbrapa ka qenë një komision KNCR, nëse zgaboj Fatmir, që drejtohesh nga kryeministri dhe mblidhet çdo vit, që ishte dhe si të them dhe platforma 20 vjeçar e qeverisë për uljen e aksidenteve rrugore që ka qenë ajo e Suedis, Nisma 0, 0, vizioni 0, ku vizioni 0, për ta kuptuar 92 qeveria suedeze, kryeministri bashkë me të gjithë partitë që ishin në parlament, opozitë, bën një marrëveshje politike. Dhe bën një platformë, Denis ishte edhe kryeministri. Dhe bën marrëveshje 92-shit, marrëveshje në parlament, marrëveshje parlamentare me të gjithë që do ulim numrin e aksidenteve, sepse jeta e njerëzve është prioritet për atë shtet. Por në vendin tonë, ku aksidenti shikohet si statistik, dhe ku rrugët shikohen të bëhen të bukura, seksi, po pa sigurta, nuk ka vlerë kjo. Që në 2013 kemi mbledhur vetëm një herë, 2014, dhe deri sot nuk kemi mbledhur më. Tani, për këtë të shtoj komision ndër ministrial që është për siguri rrugore. Do ta filloj nga ajo që dha. Në të këmbështrim urdhoni që nga ajo që dha tyre nuk më interesojnë shumë dita e shtunëve e diel. Pjesa që mua më interesoj është ajo që ne kemi të paktën 3-4 vjet unë turi dhe shokët tjerë që flasim, që drejtuesit e mjeteve janë problemi kryesor dhe përqindja më e madhe, pra shkeljet e rregullave nga drejtuesit janë pjesa kryesore që ne na krijojnë këto aksidente. Zoti tha një numër shumë të saktë, 25 dhe 35. Të rim pak mosha, këtu? Mosha. Drejtuesve. Është pikërisht kjo moshë që un kam të paktën 3 vjet që e kam parashikuar, që do rritet numri i aksidenteve. Pik pyetja. I kanë pjesa, patentat. Pjesa më e madhe këtyre janë me leje drejtimi të blera. Pra nuk kanë bërë shkollë, nuk njohin alfabetin e rrugës që është sinjalistika rrugore. Mungesa e parë dhe mungesa e dytë është sepse thamë për rrugët që u bën të mira e tjera me sinjalistik, po kur nuk di ta lexosh, natyrisht që do bësh aksident. Kisht përmendur edhe diçka që nuk më pëlqeu që janë fajs këmbësorë dhe këmbësorët dhe biciklistat. Atë nuk e përmend. Unë i referohem të dhënave të cilat janë zyrtare të Institutit të Statistikave. Dhe ato tregojnë që në totalin e aksidenteve pjesa dërmuese e tyre realizohet atë lutem regjia dhe një herë grafikun e shkaqeve. Është në gjithë botën, do të thotë grafikun e shkaqeve është 45 vjeç është në gjithë botën dhe që është pjesa më problemi ka qenë tek ne përpara kanë qenë rrugë. Problemi për para kene kanë qënë dhe mjetet.
Ndërsa sot ja ku janë të dhënat, do të thënë, ke ndjeshëm shumë lart, grafiku ngjyrë boqiell është aksidentet e shkaktuara nga përdorusit e mjeteve, krahasuar me grafikun me ngjyrë të bardhë që janë drejtuesi, janë këmbësorët. Kam qenë dhe ishte mendimit mbi 95%. Po ta sqaroj unë pse ndodh me drejtuesit e mjeteve. Ne kemi rrugë interurbane dytësore, për ta thënë në më shqip, se kjo është teknike interurbane dytësore, kemi rrugë ndër qytetëse, që bota i qunë rrugë rurale, është për na qytetit dhe në periferi. Dhe ne ato kemi magistrale kryesore, si që është Shkodra, si që është Pogradeci, Elbasani, këto me Rav, si që është Rogozhina. Dhe në këto rrugë, natën, kur ndërfutet trafiku dhe dritat e njëra tjetër, krejt normale dështypet dhe këmësori, dështypet dhe drejtuesi motocikletës apo i bicikletës pa ndriçimin e nevojshëm. Dhe vetëm në Shqipëri ke këtë kategori rruge ndër qytetëse. Sepse jashtë kjo kategori rruge do të kundërshtoj. Jo. Dalini pa fjalë fatos socialë. Nuk ka asnjë rrugë në Itali, në Gjermani, në Austri. Që janë në shpejtësit 80 km në orë të ndryquara. Sa është të ndryquara? Më ndryqim, thamë. Jo, më duke. U thash futë ndryqimi njëra tjetërës në mjetët. Ok, Faton Sjoqoli. Faton Sjoqoli, aksidentet. Po, aksidentet. Mundu të tingulloja, Aurora, do shtë edhe cinike, e që duhet të tempo. E kam thjesht në nivel të asaj që në qofë se, dhe është e vërtet që nga viti i kaluar numri aksidenteve e shritur në 10%, nuk duhet të arrojmë që volumi i qarkullimit në rrugët tona, pavarësi se kemi rrugë më të shtuara, që situasht normalisht duhet ta letësonin dhe justifikonin në vëllimin e rritur, për vëllimi i rritur edhe për shkak të turizmit është tiku aty ke dy fishe. Janë 2.600.000 mjete të futur nga pikat e kalimit kufitar. Kjo është statistikë zyrtare. Turistë kryesisht edhe shqiptarë që të njërë. Mjetë që vinë nga pikat e kalimit, pra nga Kosova, nga Macedonia, nga Parim, shtetet e tjera. Një sekundë. Sepse këtu mund bëhet një diskord dansë për aksidentit duke parë statistikën në kohën e verës dhe në kohën e veriut që vinë shqiptarët. Por në Parim, frekuenca e aksidentit, numri mjetëve, kilometrat e përshkruar në funksion të një numrit caktuar të mjetëve që dalin ato statistika, kjo frekuencë nuk ka ndryshuar. Që në 2013 bëhet një mesatare ponderuar. Jo, ka ndryshuar mesatare ponderuar. Ne shikojmë kush i ka shkaktuar aksidentin, jo për të justifikuar. Jo, ta shikojmë kush i ka shkaktuar. Në këto 2.400.000, sa është numri aty që ka bërë aksident? Do të vazhdojmë të bëjmë shkurgore. Po, sa janë me mjetet tona? Po, për ta përfunduar Fatos. Pra, si thuash, arsyet ose rreziqet janë shtuar së tepërmi gati me 20% për shkak të rritjes së vëllimit të qarkullimit në rrugët tona, në akset tona rrugore. Por kjo nuk e justifikon kurse si problematikën e sigurisë rrugore që ka të bëjë me marrjen e patentave, lejeve të drejtimit që nuk janë të rësisht me, si thuash, meritën e atyre që i marrin ato patenta, sepse ne dim, jetojmë këtu dhe dim që një piesë nuk e se janë të rësisht të trajnuar ashtu si që duhet. Dhe janë rrezik potencial në rrugë. Ndërkohë që janë edhe të ri, sepse e merë patentën ai që ka mbushur moshën 18 vjeç edhe përpiqet ta marrë. Kështu që duhet shumë kujdes dhe shumë filtra që të mos lejohet më që patenta të merret jo jashtë meritës. Prandaj doja të thoja që ne kemi rrezikun që na vjen edhe nga drejtues automjetësh, sidomos të ri që nuk janë të rësisht të përgjeshëm, nga ana tjetër edhe sinjalistika lë për të dëshëruar. Tani çfarë kemi parasysh këtu? Duhet është kjo lodhja për gjumja, celulari, përdorimi i celularit, alkooli, që është kryesori, përdorimi i celularit që është kryesori. Se ai shkëput në fraksion sekondës që shkëputet vëmendja, thjesht do lexoj një mesazh, do shkruaj një mesazh, pa shkruar mesazh, vetëm që ta marrësh nga vendi ku e ke lënë. Ja, ajo shkëputje vëmendjes mund të dalë fatale, mund të rezultojë shumë faktor. Por nga shkaqet kryesore, unë mund të përmend është shpejtësia. Shpejtësia është
Në nivelin e 15% të numrit përgjithshëm të aksidenteve nga shkaqet është shpejtësia. Po konsumi i alkoolit është shpejtësia. Është humbja konsumi i alkoolit të rezultoi me nga viti 2023, krahasim me 2022-shin rezultoi me ulje të vrarë për shkak të alkoolit. Është gjë shumë pozitive. Është pozitive, ndërsa për shpejtësi për shpejtësi u rrit. Konsumi i ndonjë narkotike do t'ua shpjegoj ndjes, po do t'ua shpjegoj edhe këtë pse u rrit. Nganjëherë rritën aksidentet. Psikologjia të kërkon ndjesë të ndërpreva. Jo, po janë edhe me interes për qytetarët. Psikologjia janë edhe me interes për qytetarët. Ka marr miell të bardhë që po e gjatë po të lëviz me atë shpejtësinë së këtë herë. Prandaj duhet të dia ka statistika edhe për përdorusit e lëndëve të narkotike. Si shkak ka dhe policia rrugore disponon aparate test për testet e drogës. Ka rezultuar, se tu është edhe rezultuar, të drokuar që jepni në... Ka rezultuar ka. Dhe janë në shifra gati mbi 180. Raste në gjatë 2023. Që janë evidentuar përdorues të drogës. Pra është qëllim real se ne kemi dorë i bie të kesh 180 kamikaz, jo vetëm për veten e tyre. Çfarë politikash duhet bërë? Atë duke qëndruar tek këto shkaqet. Okej, okay, ta gjejmë pra të shkaqet. 53% të numrit të përgjithshëm të vrarë në aksidente rrugore e përbëjnë. Janë përfshirë këmbësorët, që janë në 32% të numrit të vrarëve e bëjnë vetëm këmbësorët. Për shkak të tyre apo për shkak të drejtuesve? Të drejtuesve të mjetëve, sa ata mund të jenë viktima, por në përfshirje 21% është ndërprerje e pakujdesshme e rrugës. Unë kam dëgjuar edhe disa gjëra. Një pjesë është në faj të këmbësorit. Pra faj këmbësori, ndërprerje e rrugës e menjëhershme nga këmbësor, pra jo kalim në vijat e bardha. Në vijat e bardha është 6%. Që është për shkak 6% në vijat e bardha. Ka filluar nisma juaj për gjithë njëkohësisht më fal, ta mbaroj edhe këtë, janë dhe motociklistët. Drejtues të motocikleta dhe biciklistët. Këto monopatina. Që ishin në numër të shtuar. Është tjetër gjë monopatina. Është tjetër gjë monopatina. Viktima të aksidentit. Pra 53.3% e përbëjmë vetëm kjo kategori. Këmbësorët, motociklistët dhe biciklistët. Të bëj një punë të thjeshtë, një të thjeshtë, të lutem. Dhe kjo ka të bëjë me edukimin se mund nuk është vetëm. Ne po themi shumë njerëzve edukimin se sa duhet të poshtë. Ore, ne po rritet analfabetizmi funksional po rritet për ditë. Se dolëm në fund në shkollat. Më duket me Zimbabwe jemi. Ati jemi ne me këto testin çau bë ky me pisën. Jemi në Zimbabwe. Duke u rritur analfabetizmi ça preti zvoglosh aksidentet, po ça duash bëj ti? As në shkollë se jep, ai zvetë në shkollë. Si do ta marrë mentalitetin që ti tonë? Pa politika që mund të bëhet, sa do të bëjë zoti Nizeli? Politika për parandalimin e aksidenteve. Duke paralajmërosh, duke sensibilizuar investimet që po bëhen në infrastrukturë. Investimet në sinjalistik dhe investimet në teknologji që kjo ka të bëj direkt pra në me futjen e radarëve të rinj, e mjeteve inteligjente që mbajnë në kontrol shpejtësinë e lëvizjes së mjeteve, po kështu dhe kamerat që vendosen në çdo kryqëzim dhe degëzim, pra në shumicën e zonave urbane janë të mbuluara me kamera dhe sot po të shihni nuk ka më punojës policie në rrugë që të bezdisë ndaloj dhe sot ishe shpejt apo ishe nga dalë, tani masa administrative, kundravajtjet, dërgohen në përmjet sistemi të ilë bene në adresë e shdo qytetarit. Zotin Zeri, a ka funksionuar të masa që ju thoni, sepse rezulton 25-35 aty është mosha. Zoti Asho me të drejtë tha, është kjo kategori e cila e ka marrë patentën me mikë, po themun. Tani, së qëpar, do që ju t'i kontroloni me radar, pa radar, ata janë ata që janë. Qëpar mund të bëjmë? Ja vetëm këtë perspektivë. Gjatë vitit 2023 pati një ndryshim në legjislacionin e kodit rrugor. Pra u ndryshua, u vendos që nuk do pezullohet leje drejtimit, po mund të paguash... Një nga gafat më të rënda që po vazhdoni ta bëni. Mund të paguash dy fishe dhe ta marrë. Një nga gabime programe që po bëni. Më falni, më falni, do dalim. A mund të bëj një pyetje? Pati një impakt shumë negativ tek drejtuesit e mjetit. A mund të provozoj? Sepse duke menduar që ata të gjitha ata që lvizin shpejt, apo kanë disa makina sote, mund të paguajnë atë gjë, po harrojnë që kanë dhe zbritje. Do të bëja një pyetje. Kanë dhe zbritjen e pikëve dhe rezultatet dhe do jepen këtë vit. Këtë vit njëti ekonomik. Do e ndjenë mungesën e leje drejtimit se ka filluar, u hiqet leje drejtimit. Presioni ekonomik mund të bëj efekt sepse ju that një shifër, një statistikë që është shumë shqetësuese për ne si qytetarë. Fakti që 1/5 e aksidenteve, shkaktarë janë këmbësorë. Pra jemi ne që nuk jemi në
drejtim të mjetit, nuk kemi fare në mjet, dhe se nuk respektojmë ne të gjithë disiplinën dhe... Jo, janë këmësorë për numërin më të madhë që ndërpresin rrugën... A mundet, jo, të ambarojt lutem, a mundet të ashpërsojnë gjobat ndaj nesh? Ndaj këmësorëve, pati. Dhe të kthehet vëmendja ndaj nesh, sepse një e pesta e aksidenteve po marrin vesh që është në përfajin ton si këmësorë. Të ndihmoj. Dhe unë dhe Arturi... A mund të dyfishojnë, trefishojnë? Jo, ka një grupë... Përvejt për te i historikë, ka filluar një studi... Ka si në tashti për qatë do bërë. Ka filluar dhe e zhvillon një grupune për ndryshimet e kodit të jetë në fokus dhe po shifen dhe masat të administrative që të janë pak më të ashpra kryesisht për këto unë do të isha më herë sepse kanë të bëjnë me fatalitetet vetëm për këto. Ndoshta neve nuk kemi edhe kulturën e respektimit të shëndetit. Ta fillojmë me edukimin, të deja thoshë. Duhet nisur nga edukimi, por ama, më fal, një gjop e fortë e kripur edukon më mirë se sa 100 leksione. Nuk e kthemi ne. Funksionon Artur duke pasur parasysh se ata që kanë ndërtuar shtetin, atë ka të shekuin për patë eksperiencë edukimi ndaj rrezimit dhe kontraktuar gjoba është e fundit. Gjoba mund të jetë e fundit, por duhet të jetë për të qenë jo më të ndërgjeshë. Artur, ta bëjmë rast. Finlanda kishte gjobën progresive në funksion të punës dhe të mirëqenies ekonomike kishte vlerën e gjobës. Për shembull, nuk ishte në funksion të shkelish? Drejtori të Ericssonit, që ishte ai i celularit, Ericssonit, ai ka marrë një gjobë vetëm me motor që nuk zbatoi rregullat, që ishte mbi shpejtësinë e 110.000 euro. Pra, gjoba progresive në funksion të mirëqenies së tij. Në këtë këndvështrim, drogaxhinëve të Shqipërisë, qeveritarëve të Shqipërisë janë njësojse ata vëllezërit e tyre, maksimum edhe gjobën. Dhe ati personi që merret me atë fush, që ka detyrimse dhe kodi penal, po ta shikosh, ka maksimumin e gjobës për personin cili merret me atë punë. Unë kam e ndikë shkete komplet. Dhe dakord, pra, në këtë këndvështrim, maksimum në... Ne në këtë 10 vjetë... Të saksojnë një gjë për të reshikuesit. Gjobat nuk është se i vendosë policia rrugore, përsaktan parlamenti, përsaktan një gjëvënsit, policia rrugore është... I propozon, duke parë situatën... I merë mendime dhe policisë rrugore, njësën nga studimet e bëra, dhe shifet, cilat janë shkaqe... Keni të drejtën e propozimit. Drejtën e propozimit, pa tjetër. Janë shtuar aksidentet për fajtë të këmësorëve. Gjobisni më fort të shumë. Unë tani, para se të vetët e gjoba, kam 10 vjetë dhe unë dhe Arturi që themi edukimi është parsori. Shumë dakor, po nuk nga ka pirë uj në këto 10 dhe në këto 20 vjetë. Ta provojmë njërë nga gjoba, se ke gjoba të krypet mirë gjepi edhe fillon e bëjsh disiplinuar vetëm nga arsye ekonomike. Fatos, fatos, jetojnë në Tiranë dhe shikojnë vijat bardha. Të gjitha qytetet e Shqipërisë nuk kanë vijat bardha. Unë do të tojë të dyja bashkë, ndë gjejësim dhe gjoba akoma dhe më të krypur. Atere, gjobat kanë ekzistuar. I disiplinuar. Jo në i numër shumë të madh, po a them në vite më pashme nuk ka patur, sepse gjithmonë ka patur problem me adresat e këtij qytetari, me kush do ta paguaj këtë gjobë që vendoset. Nuk ka kartën e identitetit me vetë. Si arrinë vetë gjobën jo? Po nuk pati kartën ai personi që i pa identifikuar. Policia do ta shoqëroj. Do ta shoqëroj në komisariat, do thotë me kë kemi të bëjmë. Zoti Zeri, dokumentacion kush është? Do shoqëroj në rast se marr rastin një person shkel rregullat e qarkullimit rrugor, pra futet ndërpret rrugën e makinave jo në via të bardha, përfaqësuesi i policisë rrugore, pra policia e ndalon, i vë gjobën, nuk e ka kartën e identitetit me vete, nuk ka si operohet në këtë rast. Bëhet për këmësorin, e shoqëron, këmësorin e merr dhe shoqëron në komisariat për identifikime të mëdhenshme, derisa të merren të dhënat e tij, adresa dhe i plotësohet pleta e gjobës. Qartë. Pra, pavarësisht se ajo masa administrative nuk ka asnjë masë në do japi efekt të disiplinimit, efektin e jep dhe ne kemi filluar që nga 3 mujori 4 vitit kaluar e kemi filluar sepse statistika tregonin numrin e lartë përfshirjes së këmësorëve. Para se të fillonte kjo, duhet të fillonin gjithë televizionet, zotërinë të ruar, të bëjmë këtë gjë për ju. Duhet bërë ndonjë emision për burrë, që është ndonjë po. Do vetëm ku e nxirë emisioni sot më vërtet ky lloj shteti. Më të emision. Ku i shkon në përmend të shtyrën se zoti gjendet të rishuar kodi rrugor u bën gjobat e rënda. Ishte heqje e lejes së drejtimit, se kush doli me zgjuar dhe nga ju,
E pezullohet heqja lezë së drejtimit se dy fishohet gjoba. Unë këtu shikoj që duhen lek. Nuk jam dakord. Pezullimi i lejes së drejtimit është një dalim policës në përkthesa e burr për bën gjoba. Domethënë pezullimi i lejes së drejtimit për të mbush buxhetin e shtetit nga leja e drejtimit. Dhe kur mbet leja e drejtimit je detyruar të shkosh përsëri në prova. Shiko, vjet nuk e ka ndier drejtuesi mjetet, apo ta them se e di shumë mirë këtë në statistikat. Ne kemi vendosur masa me radar për shpeci dhe ata nuk e kanë ndier sepse njoftimet e kanë bërë me monedhë. Pse si vaje elektronike, o zotë, sistemi ka punuar, ka pasur probleme, po më në fund është rregulluar sistemi i bërë që njoftimet vën online tani. Ana ekonomike është ajo që situatë bind qytetar. Sepse ju lutem shumë, ju jeni situash sigurues dhe vrojtues i disiplinës në rrugët tona kryesore. Dhe ju e dini që si qytetar jeni dhe vlerësues dhe sigurues. Unë kshu ju shof. Sepse fjala kontroll tek neve edhe për shkak të viteve të diktaturës ka lënë një konotacion, një çikshije jo të mirë. Unë ju shof si vlerësues dhe sigurues i jetës sonë si qytetar. Dhe ju e dini se sa problematike është kur në akset tona kryesore dhe të qyteteve tona ne kemi qytetarë që nga nxitimi i punës që kanë të moment, ose edhe nga qefi që edhe e kalojnë rrugën kështu, shohin djathtas majtas edhe e kalojnë. Ndërkohë që nuk janë të ndërgjegjësuar që bëjnë një shkelje që çdo qytetar në një vend ku duam të shkojmë, do ta shikonte ç'është ky budallaq që ecën jo në vijat e bardha dhe pa kaluar semafori i jeshil. Pra, a mund të arrim ne? Nuk e di çfarë mjeti. Prandaj po ju propozoj gjobën se nuk shoh ndonjë mjet tjetër që ta bëni qytetarin. Londra, dhe të theni të kontrolloni qytetarin, sepse ne kemi, më fal, edhe e fundit dhe nuk flas më. Ne kemi si thua vrojtuesit rrugor, policët rrugor, pavarësisht se policia është nga gjërat më të nderuara, po nga ne nga njëherë edhe nuk vlerësohet aq sa duhet vlerësohet dhe nuk shikojnë qytetarin, as si diskutohet, detyra e tyre kryesore është të ndjeki disiplinimin edhe fluksin e trafikut rrugor të automjeteve. Por ama i duhet vënë kjo detyrë edhe për të parë qytetarin dhe polici kur është i ndershëm edhe me integritet e thotë, o zotëri, po pse po kalonin ndërkohë që është me kuqe. Profesor, ky fenomen po shitet ju lutem është me përparësi nga policia rrugore. Shikojeni, është drejt si kusht aty që kemi që po shitet në mbrojnë më mirë qytetarët. Po, kemi moto mjetet. Klas jetje për atë një të pesë që ju e thatë. Që janë një shumëri e vërtet. Patinat elektrike. Pritës kemi vajtur atje, kemi lënë qikë më vonë atë. Pra, moto mjetet, sidomos ta që kanë shërbimin delivery, kanë një domethënë një ecje më agresiv, një përdorim më i keq i mundshëm dhe janë një rrezik i shtuar. Se edhe një mosh bicikleta, do i mbrojnë jetën qytetarëve. Bën rrugët e tyre. Qose polici rrugës, po që mos flasim paralel. Pra, jo të gjithë biciklistët i zbatojnë rregullat në ato rrugët që janë përcaktuara. Janë rrezik i shtuar në rrugë. Në rrugët qytetëse nuk e përmenda kot. Nëse Tirana ka diçka, të gjitha qytetet e tjera vuajnë sinjalistikën rrugore në rrugët e tyre që i administrojnë vetë. Janë zero. Shembulli më i hershëm është, ishte pastruar rruga deri në qytet Korçës, gjithë Korça brenda ishte me dëbor, shkisnin, nuk dije ku të parkoje, ku të bëje. Në fakt, pra, është bërë masive në fakt, zotë Juzeiri, edhe në Tiranë, në trotuar ke masivisht motora, bicikleta, monopatina, pra, pikrisht, si mund të disiplinohet kjo pjesë, sepse është një problem i madh. Po, e vërtet është ky psikopati. Ka një shtim kote fundi. Kote fundi ka të marr. Ka një shtim jo vetëm të këtyre të motorëve, të picave që thoni ju, po edhe të patinave elektrike që është në është një monopatinave. Ato janë mjetë rrugore, ato janë mjetë rrugore do të disiplinohen sipas kodit rrugor dhe nuk ka sjellje të veçantë. Për momentin ato janë të pa targuara, pasi janë me shpejtësi, lëvizin me shpejtësi, normalisht me shpejtësi deri 25 km në orë, këto nuk targohen. Apo si operohet në rastin konkret? Ato janë burim. Janë në... Eshtë mjetë rrugor si që është bicikleta, si bicikleta, si gjithë mjetët e tjerë rrugor. Ajo do të futet sepse gjenerojnë më tepër shpejtësi se sa 25 km në orë. Disiplinohen dhe... Do disiplinohet, ne bashkëpunojmë kurse në drejtorinë e përgjithshme. Të shërbimit, ato lëvizin që ata bëjnë. Nuk po dëgjoni, atë rrugë. Kemi një bashkëpunim në drejtorinë e përgjithshme. Zoti Juzeiri me
rast sepse është interesante aktu të lutem. Është detyrimi ligjor i Bashkisë Tiranës se monopatinat lëvizin në qendër të banuar, nuk lëvizin rrugë në Tiranë ndonjë. Okej, ta dëgjojmë pak këtë drejt me policinë e drejtë tani ato. Ka lidhje me bashkinë dhe bashkia duhet merret me këtë punë. Për ta dëgjuar pak merret vetëm me kulla. Ato klasifikohen në kategorinë e biçikletave. Pra kalojnë në përkorsitë e biçikletave. Shfrytëzojnë ato korsitë biçikletave aktualisht. Por, si thash, ja, këto patinat elektrike, se me kodë rrugor janë patinat, gjuhën patinat elektrike. Çfarë do bëhet me to? Por, do, ka një bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor, për të ndërmarrë një për të marrë iniciativë që të gjitha këto të regjistrohen. Po ti se ke kodrugor si mjedu. Çka ka të bëjë mjedu me kodrugor? Atëherë në kategori është me shpejtësi. Në rast se gjenerohet shpejtësia nga 25 deri në 45 kilometër në orë, do të hyjë në kategorinë e ciklomotorit. Ai ecën me 20. Okej. Sa ato ka qef? Okej. Me 20 të fundit. Fundit. Zoti Zeri. Se jam në fund. Do shikohen dokumentacioni i ordinës. Rast pas rasti. Okej, një pyetje fundit. Me të fortët e rrugës si keni marrëdhëniet? Në zakonisht fortët e rrugës policia nuk se po çështje gjobe e paguaj, po të shohësh rrugën. Ka mjetë e luksoze sa të duash. Atë nuk ka përjashtime, nuk e di ku i keni këto. Jo, po ju pres juve. Nuk ka përjashtime me të forta. Ajo kohë të forta ka ikur një herë gjithmonë. Okej. Një hapësirë shkurtër publicitare në vijim do të diskutojmë për inovacionet e reja në transport, siç janë makinat elektrike.